E para të ndërën zi ka të bëjmë edukatën është ruaj e sinceritetin. Më në ruaj bëjmë bëjmë sinqertë. Ka njerëzit, për shambull, për me ka thu një kuqe, unë e bëjë dhikën e sabat, e takshamit, apo e leviz buste, ose qëm pak zonin, ose në to, ose... Ruaj e sinceritetin. Aja që ka është sinqertë, për hirtë Allah, që e pranota. Aja që nuk është sinqertë, ka thonë Fudhal ibn Iyadi, Rahimullah, një djetari madhë, thua ju, atyre që bëjmë për syrë për faqe, më sulladhni. Ata që bëjmë për syrë faqe, i kanë thujë më sulladhni. E pa djave, ki këtë punë, pëse pëllodhët, ma mirë flej, ose bënë një punë tjetër, se me bëti qka për njerës, s'ka shpagim, s'ka pagjes për ta, s'pagu në lau për ta. Nga se nuk e ke bu për njështë ati, jo. Ndaj ruaj e sinceritet.